autoritetin për të drejtën e informimit mbi dokumentat e ish sigurimit shtetit. Kanë konfirmuar pjesëmarrjen dhe kemi sot prezent në komision zonjën Gentiana Sula, kryetare e këtij autoriteti, dhe siç e ka zonja Sula, siç e ka në traditën e mirë ky institucion, vinë me gjithë antarët e komisionit. Me gjithë antarët e autoritetit vjen. Në raportim, në dëgjesa për buxhetin e gjitha, ekipin e ketë plot. Zoti Hoxha, Zoti Vrioni, Zoti Marku, Zoti Nikola nuk e shoh. Po, zonja Noti, sekretare e përgjithshme. Jo, s'ka problem, mund të zëm, po s'ka vende këtu në pjesën e parë, mund zonja Zeneli, zonja Çoraga, zonja Seitaj, zonja Memia dhe zonja Demirxhi. Tani, zonja Sula, nga Ministria e Financave kemi zonjën Dhëmbi dhe zotin Nopre, relator i projekt i buxhetit vitit 2026 është kolegu Ermal Pacaj. Tani ju në fazën e hartimit projekt buxhetit keni patur bisedimet me Ministrinë e Financave në lidhje me kërkesat dhe sa janë marrë në konsiderat të kërkesa nga Ministria e Financave. Këto duam të dim sot. Çfarë kërkesash keni patur, pra nevojat buxhetore, sa janë akomoduar nga Ministria e Financave dhe çfarë mund bëjmë ne si komision në këtë moment të diskutimit projekt buxhetit. Fjala është për ju. Ju falenderoj për këtë mundësi që neve takohemi me ju, edhe shpresojmë që ato kërkesa shtesë që kemi të na merren parasysh. Siç e tha dhe ju, ka pasur një dialog midis ekipit ton dhe ekipit të Ministrisë Financave për të parë nevojat shtesë që nuk ishin parashikuar në PBA-n edhe në buxhetin e vitit 2026. Neve jemi falenderues që kërkesat tona për shpenzime korrente janë marrë parasysh, edhe pagat në bazë të strukturës ekzistuese dhe pagat e antarëve të autoritetit në bazë të ligjit janë parashikuar, ndonse ju e dini që ne kemi disa pretendime legjitime për sa i përket pagave të cilat ju keni premtuar t'i parashikoni tek ligji për pagat. Ajo që neve akoma jemi të pa kënaqur lidhet me shpenzimet kapitale. Si autoritet ne kemi bërë një plan strategjik 5 vjeçar, siç që i përkon mandatit 5 vjeçar të organit kolegjial, dhe jemi në zbatim të këtij plani strategjik, jemi në zbatim të planeve tona, të rezolutave të parlamentit dhe kemi dhe këto nevoja. Spari është një kërkesë prioritare jona për përmbushjen e detyrave tona në funksion të edukimit qytetar, sidomos për sa i përket edukimit në sistemin parauniversitar. Falenderues që na është parashikuar një fond për 5 milion lekësh të reja për të blerë sistemin, por e vërteta është që ai sistem që duam të ndërtojmë ne kërkon çik më shumë fonde, kërkon dhe një 5 milion shtesë, pra të bëhet 10 milion. Pse jemi të bindur që është kërkesë dhe kjo është minimale, është sepse Spari e njohim mirë si fush, kemi 3 vite që punojmë për platformën edukative, kemi bërë një punë para përgatitore shumë serioze, që nga marrëveshja me Ministrinë e Arsimit, sepse kjo do jetë një sistem që do përdoret nga mësuesit, nga nxënësit dhe nga prindit. Në aspektin ndërkombëtar kemi marrë modelet më të mira Sparit të Këshillit të Evropës, Observatorit të Historisë, të rritit Europian të kujtesës, që ka një rjet high story. Kemi parë modelet më të mira të platformave edukative këtu dhe kemi filluar të eksperimentojmë dhe përgatitje e kontentit që nga klubet e librit, klubet e filmit, leksionet e hapura, diskutime me mësuesit, arkivën e hapur për shkollat dhe këtu të gjitha këto kërkesat teknike që ne duam të bëjmë, një sistem që t'jetë me sistem login, një sistem që t'jetë multimedial,
ti përgjigjet kohës me një aplikacion posaçëm që të aksesohet nga telefoni, sepse brezi i ri sot nuk imponohet dot të përdorë teknologjinë. Do të jetë një mënyrë interaktive, do lejoj forume, chatrume, me mësues, me prindër, me fëmijë që të jetë interaktive. Do të ketë webinar, do të ketë trajnim, do të ketë testime njohurish, do të jetë, mendojmë, një nivel i lartë i kompetencës digjitale për nxënësit me klasa virtuale, e gjitha kjo edhe një herë është kërkesë minimale që po kërkojmë. Pra kjo është kërkesa e parë. Kërkesa e dytë është një investim që ne kërkojmë për të ndërtuar sistemin e e-akteve. U bën rreth 7-8 vjet që ne funksionojmë, çdo vit bëhen rreth 500-600 vendime. Edhe ne këtu jemi duke i mbajtur nëpër Excel-e tabelat. Këtë vit kontrolli i lartë i shtetit që bëri verifikimin e auditimin e funksionalitetit edhe të përputhshmërisë e gjeti të paplotë, të pasaktë dhe rekomandon që neve ta bëjmë një sistem të mirë, kështu që këtu për e-aktet dhe këtu nevojitet një fond prej 5 milion lekësh, i cili do të na lejojë neve të përdorim dhe artificial intelligence, inteligencë artificiale për kërkimin edhe për të rritur transparencën edhe për efikasitetin e kësaj. Një fond tjetër të rëndësishëm prap në funksion të platformës edukative, mësojmë nga e kaluara ose e-education, ka lidhje me materiale audiovizuale që do na ndihmojnë për të prodhuar kontentin, bëhet fjalë për aparate fotografike, aksesor, kamera regjistrimi, mikrofona, duke shtuar atë fonin që kemi ekzistuese, dhe dy pajisje laptop dhe workstation që kanë parametra për përpunim foto-video, edhe këtu ne kërkojmë 2 milion lekë të vjetra. Kemi bërë goxha gjëra me mjetet tona, këto një herë bëhen, edhe për dëshmit, mira është përdoremi mjetet maksimale, sepse do të kenë përdorim në kohë, kanë vlerë historike tashmë dëshmit që po marrim. Mendojmë që është për vlerën që kërkohet dhe për dobin që sjell, është tërësisht e përligjur. Fondi tjetër është 1.6 milion lekë, lidhet me realizimin e një box room-i. Ideja jonë është që kur punohet me fëmijët, ata duhet të përfshihen, nuk duhet të jenë thjesht marrës të informacionit, po edhe interaktiv. Kemi parashikuar krijimin e një box room-i ku fëmijët të mund të bëjnë intervista me dëshmitar të kohës, edhe kjo do të përdoret si content për platformën Mësojmë nga e kaluara. Do na përdoret ky box room jo vetëm për podcaste, po dhe për të marrë dëshmi me një cilësi të lartë. Konsiston në izolim ambienti, pajisje me orendit nevojshme për realizimin, rrjet kablor, 5 mikrofona, 1 mikser, 2 boksera, 5 kamera. Një herë bëhet edhe të bëhet mirë. Së fundi, po jo nga rëndësia, është një masë që ne duam ta marrim për të siguruar eficiencë energjetike. Godina jon kur na u dha kishte një kupol të madhe xhami, është shumë interesante në stinët si pranverë vjesht, po në verë për shkak të nxehtësisë marrë dhe në dimër, na humbet shumë energji të kondicionimit, ngrohjes ftofjes ambientit për 1 milion lekë. Kemi parashikuar, kemi bërë testim tregu që të mund të izolojmë këtë kupolën e xhamit që të kemi kushte më të mira për eficiencë energjetike. Mendojmë që po, shumë e lartë ajo kupola dhe e fut gjithë diellin edhe ftofjen më. Kështu që ne duam të bëjmë një tip pikërisht pra, na shkon shumë e lartë edhe harxojmë energji. Kështu që kjo me kohën tona 1 milion të reja dhe është një investim që bëhet një herë. Pra, pesa besoj që në vit nuk ta them dot po. Sa në vit, po. Kështu që këtu mendoj që 20-30% me pa frikë, domethënë do na e kursej. Pra, në përmbledhje bëhet fjalë për investime për platformën edukative, mjete për prodhim kontenti dhe për eficiencë energjetike dhe për e-aktet. Në total kërkojmë një investim shtesë të fondi investimeve 12.6 milion lekë. Mendoj që nuk janë shifra të mëdha. Vetëm investime kaq, edhe me kaq jemi të po. Të reja. Po. Që ne harxojmë se kemi dhe arkivën që e mbajmë me kushte optimale, të më harxojmë. Tashi sa po redukton.
Atëherë. Faleminderit kryetar, sa i përket buxhetit total i parashikuar për 2026 për AIDSSH-n është 190 milion lek, nga cila 144.4 për paga, 35.1 për shpenzime mallra dhe shërbime dhe 11 milion lek shpenzime investimesh. Numri i punonjësve për 2026 është 73 punonjës. Në sa i përket krahasimisht me vitin 2025, shpenzimet totale e AIDSSH-s janë rritur me 19.3 milion lek ose 11.3% më shumë. Rritja është përqendruar kryesisht te shpenzimet për paga dhe sigurime, me një fond 9.3 milion lek ose 7% më shumë, si dhe shpenzime për mallra dhe shërbime që janë rritur me 9 milion lek ose 34.5% më shumë. Shpenzimet për investime janë rritur vetëm me 1 milion lek ose 10% më shumë. Numri i punonjësve nuk ka ndryshuar. E theksoj se shpenzimet për investime janë rritur vetëm 1 milion lek. Të dhënat, sipas dhënave të Ministrisë Financave për 10 muajt e parë, fondet janë ezaruar në masën 78%, konkretisht pjesa më e madhe për paga dhe sigurime rreth 83% dhe shërbime në masën 35%, ndërsa shpenzimet e investimeve vetëm në masën 17%. Në sa përket pjesës së relatimit, pastaj për pjesën nëse mundem të bëj një ndërhyrje si relator. Them drejtën, unë nuk e kam pyetjen për AIDSSH-n, e kam më shumë me juve si në cilësinë e kryetarit edhe zotit Bylykbash në cilësinë e zëvendësues kryetarit. Se unë jam deputet i ri. Çfarë duhet bëjmë ne si komision? Që kjo vlerë prej 12.6 milion lekësh t'u jepet AIDSSH-s, për arsye sepse përveç se i kanë të ekstra raportuara këto kërkesat që kanë. Këto janë shërbim të edukimit. Absolutisht nuk e vendosim fare sepse edhe nuk kanë, edhe nuk kushtojnë. Pra praktikisht 12.6 milion lek për sa i përket pjesës së shërbimit edukimit në marrëdhënie me arsimin për fëmijët apo pjesa e bokstrumit, sepse isha shumë i vëmendshëm, sepse argumentimi që ju bëri kërkesave në fakt është për tu komplimentuar drejtoresh. Kështu që nëse është mundësia ky komision të bëj ç'është e mundur që këto fonde që janë praktikisht të papërfillshme sa i përket buxhetit më të madh që kemi në këto 30 vjet në këtë shtet, të u jepen edhe të jenë në eficiencë të shërbimeve. Moza, kjo ishte edhe për ty. Faleminderit. Po, faleminderit zoti Pacaj. Tani dua t'i marr me radhë se dhe un kam në funksion edhe të diskutimit kam edhe unë disa paqartësi. E para, Ministria e Financave besoj është ndjeni të çështjes së pagave të autoritetit. Ne kemi marrë një shqetësim nga autoriteti, e kemi dhe me shkrim, bëhet fjala për një regres në çështjen e trajtimit financiar të disa kategorive të punonjësve në AIDSSH. Pra, u është zbritur paga. Ka rënien pagë. Jo mërë të ju, ore falë. Unë po flasë për autoritetin, nuk po flasë me emra. Pikrish pra, më falë, lutëm, unë po flasë për paga në autoritet. Se kush janë kategoritë e pagave që janë cënuar, këtë, ja këtu i kemi punonjësit autoritetit, këtu e kemi dhe Ministrinë e Financave. Do i adresojmë në këtë buxhet apo do t'i trajtojmë me ligjin e pagave? Pra, e dua përgjigjen këtu me mikrofon. Lidhur me çështjen e pagave të komisionerëve, si quheni ju, antarëve. Kur u bë ligji i ri i pagave për funksionarët e lartë, ka ndryshuar koeficienti, sepse u unifikua me disa institucione të tjera. Si ta them fiks tani sa ishte, po pati një zbritje. 0.55. Pra u barazua për gjithë institucionet e tjera të njëjtës logjik. Ju lutem ta dëgjoj Ministrinë e Financave. Të paktën ky ishte vendimi i Komisionit Ekonomist atëhershëm dhe pastaj u miratua në ligj. Paga nominale nuk ka rënë. Koeficienti mbi të cilin llogaritet se ishte momenti kur u ritën pagat. Koeficienti ka zbritur, por paga nominale nuk ra. U rit, po u rit më pak se që u rit institucionet tjera ndoshta. Ky ka qenë problemi. Dhe ne e njohim këtë problem. Po. Ky nuk është i vetmi problem që ka rënë koeficienti, por ne na është prishur hierarkia e pagave. Të pesë neve, po fus edhe vetëm këtu nëse
po e fus sepse qëndron si problem, neve marrim më pak se sa 4-5 persona të sekretariatit. Ju lutem, 11. ju lutem. Pra, në hierarkinë e pagave që ka autoriteti, komisionerët paguhen më pak se sa 4-5 funksione të tjera që janë në autoritet. Pra ka rënë piramida. Atyre ju paguhet vjetërsia, kurse Zonja Dhëmbi, ligji i pagave nuk merr. të rregullojmë hierarkinë e pagave në autoritet, është shumë e thjeshtë. Jo kushtetuese biles. Të rregullojmë hierarkinë e pagave. Nuk mundet që një drejtor i përgjithshëm në autoritet të marrë pak më të madhe sepse një antar i autoritetit. Të lutem, zoti Vrioni, se e kam lexuar atë letrën, se me ju bëm debat para 2 muaj këtu për këtë çështje, por unë nuk e kam haruar atë. Dakor? Tani, ne duhet të rregullojmë hierarkinë e pagave në autoritet. Është shumë e thjeshtë. Tek ligji i pagave, meqense atje adresohet problemi, të rregullojmë hierarkinë e pagave. Të filloj, institucioni ka kokë, pastaj ka dhe degët e tjera të njëjti problem, zoti kryetar, është edhe me transportin. Domethënë neve meqense jemi një institucion i krijuar më vonë se ç'është bërë ligji mbi transportin, nuk figurojmë dhe as unë, as antarët nuk marrin as një lloj, as benefite, as akses në shërbim. Neve edhe për shkak të punës bëjmë shumë shërbime. Ne dalim në terren gjithandej. Domethënë kjo duhet parë. Ne e kemi bërë kërkesën. Jo, do bëjmë siç bëjnë institucionet e tjera. Ne nuk kemi pse të jemi ca të njerëz, ca të jo, i kemi parë. Të gjithë institucionet e tjera janë përfshira me përjashtim tonë. Ju lutem, ne i kemi bërë kërkesat, qoftë për pagat, qoftë për transport. Do t'i marrim me radhë. Jo, i kemi bërë me shkrim. Do t'i marrim me radhë. Çështja e pagave, Ministria e Financave do të adresohet tek ligji i pagave dhe kjo është kërkesë tërësisht e ligjshme. Ne do ta ndjekim si komision këtë gjë. Në momentin që do të shohim, do të rishikohet ligji i pagave, kjo gjë do të rregullohet. Dakor? Propozimi për ndryshimin e legjislacionit të pagave nuk bëhet nga Ministri i Financave, por nga zëvendës kryeministri, të themi ministri që mbulon DAP-in. Në parim jemi dakord. Ne më duhet dakordësia juaj në parim. Pastaj, mënyra se si do të ndërhyjmë dhe kush do ta marrë iniciativën ligjore për të parë ligji i pagave, se nuk besoj të jenë institucioni vetëm që mund të kenë probleme me këtë AMA dhe autoriteti dosjeve dhe komisioneri. Pra, nuk jeni i vetmi institucion që keni probleme për të reflektuar ky ndryshim tek ligji i pagave. E dyta, tani gjithë nevojat shtesë buxhetore në total për shpenzime investimësh keni kërkuar 12.6 milion lek. Të ndara në i-akte, i-education dhe një box room. Dhe kupola. Këto janë shpenzim për këto 3 puni kërkoni këto shtesa në buxhet. Tani, i-education me sa pash është 2 milion. 5 milion. Pra, mund mi listoni dhe njerë telegrafisht, vetëm, ju lutem, shumë shkurt dhe qartë, 12.6 milion, ku i kërkoni dhe për çfarë punësh i kërkoni? 5 milion na duen për të plotësuar 5 milion që tashmë i kemi për platformën e-education, arsimi. 5 milion pra. 3 milion na duen për e-aktet, 2 milion na duen për pajisje audiovizuale, për content për education, 1.6 për box roomin, që dhe kjo është content për mbajtje për e-education, dhe 1 milion për këtë kupolën që do na mundsoj uljen e faturave të energjisë, për energy efficiency. Po. Tani Ministria e Financave i keni marrë këto kërkesa në fazën e hartimit e diskutimit të buxhetit. Duam një arsyetim të Ministrisë Financave lidhur me këto kërkesa që i keni patur mbi tavolinë. Zonja Dhëmbi? Po, kemi diskutuar në seancat dëgjimore me përfaqësues të institucionit. Një pjesë e kërkesave është marrë parasysh. Buxheti është 11 milion për shpenzimet kapitale, nga 10 që ka qenë
në buxhetin e vitit 2025. Ka një problem këtu që realizimi është shumë i ulët, është 1.7 deri sot në Zonja Sula, ta dëgjojmë Ministrinë e Financave. Edhe kjo performanca është gjithmonë një argument më shumë që domethënë dhe fondi të rishikohet ose kërkesat rishikohen me këtë sy. Të lutem, Pra për 10 muaj është 17%. Pavarësisht. Kjo platforma, me sa shoh unë këtu në buxhetin e 3 vjeçar, është parashikuar për 27-28-ën. Nëse ju mendoni që duhet afruar për 26-ën. Pastaj ka pajisje kompjuterike, me sa shoh unë këtu ke lista, ke 6 milion lek. Mund të bësh më pak këtu dhe të bësh ato që ke më prioritare. Pra mund të aranxhosh fondin për 11 milion lekësh që ne kemi akorduar, mendoj unë. Ke 4 milion për blerje dhe instalim pajisjesh të rrjetit servera, licenca për sigurinë kibernetike. Të panegociueshme. Janë sistemet ekzistuese. Okay. Atëherë kjo e kupolës, unë mbaj mend që e kemi diskutuar edhe për 1 milion lek nuk është ndonjë shpenzim i madh, domethënë aq më shumë që kurse edhe energji. Nuk mund të them që jam dakord absolutisht, se nuk është ndonjë investim i madh. Këtë platformë mund ta shohim, pra mund ta avancojmë që 26 në një pjesë të shohim. Me sa shoh unë ka dhe soft, ka dhe box room dhe audio, pajisje audiovizive, ka disa element, kështu që mund ta ndajmë në vite. Për 2 vjet për shembull. Mund ta afrojmë për 26 në diçka. Pra mund ta riaranxojmë edhe një herë listën e investimeve që ne kemi vendosur, programuar me një shtesë të vogël. Ndoshta mund të bëjmë disa, ta riprioritizojmë. Po. Dakor, zoti Bylikbashi. Faleminderit, sekretar. Nderuar drejtuese të nderuar anëtar të autoritetit. E para ajo që un kam interesin kryesor në raport me institucionin tuaj është që gjitho investime, gjithë buxheti ju shpenzoni të ketë impakt jashtë. Pra mos jetë një ishull i mbyllur, bëni aktivitete dhe ato harrohen dhe njerëzit nuk e dinë. Jo më kot jeni për të informuar. Dhe efikasiteti i kësaj është shumë i rëndësishëm. Sepse në parim unë jam që çfarë ju kërkoni ju ta merrni. Sa më takon mua. E pra edhe kjo shifër, madje nëse ju do të kishit gjëra të tjera të cilët keni detyra edhe mbi për shkak të rezolutës që miratohet çdo vit dhe juve nuk e financoni dot, kërkojeni të gjitha. Unë e kuptoj që institucione si i juaj vinë shpeshherë me drojën se Ministria e Financave nuk do të marrë parasysh. Po keni ardhur te Komisioni i Ligjeve, neve do t'i japim detyra. Kështu që por është e rëndësishme efikasiteti për sa më takon. Pra ajo që ju ndërtoni shpërndahet, shkon tek njerëzit, tek nxënësit shumë mirë. Po sa më shumë, si i sillni aty, keni programe për ta, keni forma tjera, e dini ju më mirë. E dyta, ne këtu thrasim qeverinë, e përfaqëson Ministria e Financave, po përfaqëson qeverinë. Pra nëse duhet ta bëj një ministri tjetër propozimin për ndryshim në një ligj të caktuar dhe jo Ministria e Financave, ky nuk është problemi jonë, detyrën e merr qeveria këtu. Apo jo, kryetar. Dhe besoj që shuma që ju kërkoni është absolutisht e pranueshme për të mbështetur në llogaritë totale të buxhetit, po dhe duke patur parasysh se unë do pyes pak Ministrinë e Financave, vazhdon të jetë në planifikim rikonstruksioni i vilës qeveritare të Dajtit me 300 ca mijë euro për këtë vit, se mund të kursejmë atje ca gjëra. Mund ta shtyjmë atë në 2 ose 3 vjet domethënë. Pra mund kursehet atje. Po samitin e NATO-s nuk i çojmë Dajt ataneve. Tani me samitin e NATO-s mund të kemi edhe ndonjë gjë atje në Tropoj, po ose në poshtë në jug. Dakord, se me Bashkimin Evropian, me samitin e NATO-s kush e di çfarë mund të justifikojmë gjëra të tjera neve. Por unë besoj që do iki samiti i NATO-s, mbaroj atë dite, kanë gjithë vitin përpara. Kështu që jeni mundësinë, ruajeni dhe samitin e NATO-s, por vilën e Dajtit për samitin e NATO-s, që të kuptohemi, por të marrin paratë edhe institucione. Faleminderit. Zonja Dhëmbi, shiko, për ne është institucion i rëndësishëm autoriteti i dosjeve. Dhe nuk du të nisemi thjesht dhe vetëm nga logjika që të buxheton më shumë institucione që kthejnë mbrapsht produkt. Por ky autoritet në fakt prodhon produkt që nuk e prodhon asnjë institucion tjetër. Edhe pse ndoshta shoqëria nuk e ka vëmendjen tek produkti që prodhon ky institucion. Po shumë e rëndësishëm,
shumë e rëndësishme kujtesa për këtë popull. Sepse nëse ne nuk e buxhetojmë si duhet në këto kërkesat vogla që ka, dhe unë mendoj që 12.6 milion, nëse do ishin shfrytzuar si duhet hapësirat gjatë fazës që keni diskutuar buxhetin me autoritetin, do t'i kishit gjetur ndoshta edhe me faza. Një pjesë jepën parat për të filluar puna, pastaj shtrirja në kohë 2026-2027 është çështje që Ministria e Financave e ka praktik pune. Siç edhe do të kërkoja nga zonja Sula, sepse pothuajse gjithë institucionet që kanë ardhur në këto 2 ditë dëgjesa këtu, nivelin e realizimit buxhetit e kanë tulët. Nuk jeni vetëm ju që e keni në masër 17%. Kemi institucione të drejtësisë me realizim buxheti 9.1%. Dhe që të gjitha këtu thonë deri në 31 dhjetor do ta kapim 90%. Unë uroj të kapët, sepse parat që keni marrë t'i shpenzoni. Se dhe në logjikën e buxhetit dhe të Ministrisë Financave funksionon kjo. Nëse ti nuk ke shpenzuar parat që ke marrë një vit më përpara, nuk mund të kërkosh para të tjera. Por nuk jeni ju i vetmi institucion. Tërë institucionet që kemi dëgjuar këtu, asnjë institucion nuk e ka kaluar deri në këtë moment nivelin e realizimit buxhetit mbi 20%. Do thoni ju, janë pak para, po secili në raport me masën e parave që ka marrë, aq është realizimi 17%. Edhe ju du të performoni pak më mirë ato 5 lekë që i merrni, ti shpenzonin kohë. Dhe këtë e kam këshill për ju, sepse Ministria e Financave e pastaj niset nga niveli i realizimit të investimeve dhe thot, e di si është puna? Bolleke. Ndërkohë që ne kemi gjithë dëshirën e mirë që 12.6 milion, zonja Dhëmbi, unë dua t'uleni edhe njerë me autoritetin e dosjeve. Nuk është problemi vetëm tek kupola, sepse 10 milion të vjetra do t'ja japish për kupolën, ajo t'i kthen 2 fish brenda vitit. Sepse minimalisht 25% e energjisë do kurset, 25% që i 30 milionshit për 2 vjet ka kthy mbrapsht ato lekët që i jep për kupolën. Është si ajo puna që tani nuk më takon ta them, është si ajo puna që ju thoshim, ju kam kërkuar 4 vjet, më jepni para të bëj fotovoltaik për sistemin e burgjeve dhe t'ju kursej 200 milion lekë në vit. S'kishin para pra. Na jepni të ndërtojmë 5 mega park fotovoltaik, një në Shkodër dhe një në Korçë, që e kishim tokën dhe t'ju kursenim 300 milion vit s'na i dha. Gjithsesi, unë dua t'ulin edhe njerë me zonjën Sula, zonja Dhëmbi, zoti Opre, t'ulin edhe njerë me zonjën Sula, dhe përpara se ne të bëjmë raportin për Komisionin e Financave, Ekonomisë dhe Financave, të kemi dakordsinë tuaj për akomodimin e këtyre kërkesave që kanë, qoftë edhe duke filluar me financimin e këtyre gjërave. Nuk ndan, jepët fondi i plot, por ndahet financimi. E i din gjithsesi do t'i diskutoni. Kemi ndar sistemet, megjithatë, uluni dhe duam një material ku të thuhet kjo mbështetet në këtë formë, kjo nuk mbështetet, pra duam përpara se sa të miratojmë buxhetin në parim. Po edhe diçka. Unë dua vetëm t'ju siguroj për sa i përket realizimit të fondit, ne kemi treguar çdo vit që kemi qenë në rregull me realizimet, edhe ky vit neve për t'ju përgjigjur dhe sugjerimit që bëri zoti Bylyk Bashi, këtë vit po ndërtohet mediateka. Ç'është mediateka? Është platforma e publikimit të arkivës për publikun e përgjithshëm. Vitin që vjen është platforma për fëmijët, se fëmijët kanë komplet tjera specifika njërën tjetrën. Platforma këtë vit është kontraktuar, po zhvillohet, do të realizohet. Neve këtë pjesë dim ta bëjmë, e kemi bërë, por është e pamundur që të coptohet. Kur të bëhet kontrata me shërbim, neve plus edhe 2 vjet ka mandat, edhe 1 vit e gjys kemi në mandat. Në plan strategjik tani është rezoluta vetë keni thënë, tani është momenti që të bëjmë platformë, për ndryshe do ngelen mes rrugës, edhe as do të përdoret. Jo vetëm kaq, po kemi bërë goxha punë përgatitore, marrëveshje me RTS-n,
me ATSH-n, me Ministrinë e Arsimit, me universitetet lokale qendrore, të gjitha tash këto ikën koha, përveç kësaj edhe këto punë të kujtesës, siç e dini, kërkojnë kohë. S'po them që humbasim një gjeneratë të tërë çdo ditë që kalon, po edhe të mbijetuarit e asaj periudhe që ne duam t'i kemi fëmijë që t'i intervistojnë, t'i filmojmë, t'i përdorim për studime dhe për edukim, kalon viti dhe humbet aktualitetin, kështu që është sensitive në raport me kohën. Dhe vërtet është, besoj, buxheti një familje në vit sot, nuk është se është. Po faleminderit zonja Sula, dhe diçka tjetër zonja Dhombi, se harova, çështja e transportit. Ka shumë forma për ta zgjidhur çështjen e transportit. Nuk po kërkojnë makina individuale antarët e autoritetit. Por çështjen e transportit, sepse këto lëvizin në shumë vende ku janë institucionet e kujtesës. Siç e keni zgjidhur për shumë institucione të tjera, aty ke zëri i shpenzimeve të transportit. Merrni, akomodoni buxhetin, pastaj se si e zgjidhin këta mënyrën e transportit, i jepuni, se nuk janë, zonja Sula, nxirrni shpenzimet e transportit që keni patur në një vit përpara, pra këtë vit, mesatarisht, edhe shtojeni shpenzimet e transportit, sepse nuk mundet antarët e autoritetit, kur shkojnë bëjnë aktivitete në Spaç, në Shkodër, në Tepelen, në Burrel, edhe në këto vendet ku janë institucionet e kujtesës, të shkojnë me makina rasti, me fugona transportit. Të lutem, zonja Dhombi, zonja Sula, edhe këtë, në këto ditë të diskutimit buxhetit, nxirreni financa të nxjerr sa janë shpenzimet e transportit për autoritetin, edhe se nuk besoj se janë shpenzime modeste do t'jenë, edhe planifikoni shpenzimet e transportit. Po. Nuk është çështje e fondesh, është çështje e legjislacionit dhe kjo. Kërkon ndryshime në ligj. Ka një ligj. Si e ka? Çfarë ndryshime kërkon? Duhet shtuar emërtimi për këtë. Por rregull, nëse ka ndryshime ligj, ne si komision e bëjmë, me nisëm deputeti e bëjmë, s'ka problem fare. Ideja është këtu. Ideja është këtu, kur është bërë ligji për transportin e zyrtarëve publik, institucioni jonë nuk ishte krijuar dhe nuk është në listë. Tash neve kemi bërë kërkesa të plota, thjesht çojë institucionin dhe ne pastaj jemi në rregull. Zonja Sula, loreni se do ta marrim ne iniciativën për ta shtuar tek lista institucioneve që përfitojnë transport. Ju lutem këshilltarët e komisionit ma mbajnë shënim këtë ligj. Makinat e institucionit nuk janë ashtu makinash që do donim ne dhe juve. Ne shkojmë në terrenet se janë këto vendvarimet e dyshuara, 107 vendvarime të dyshuara. Ne shkojmë në vende aty ku janë fshehur trupat që të mos gjehen. Tashi ato makina nuk shkojnë, janë makina modeste, makina kineze. Ne jemi shumë të lumtur që i kemi dhe bëjnë ca gjëra, po nuk i bëjnë të gjitha. Dhe ne po themi siç bëjnë institucionet e tjera, nuk kërkojmë një privilegj, po të njihet siç është për zyrtarët e lartë, kanë makinat e tyre, as naftës. Ato shkojnë me makinat e tyre, mua vjen rënd, ja ku janë kolegët. Zoti Gjergj le të thotë sa herë ka shkuar me makinën e vet, jo një herë, po disa herë në muaj. Tash nuk është e rregullt, është normale. Nuk është. Tani ne do ta, nëse është çështja se mungon institucioni juaj tek lista institucion në ligj, tek lista institucioneve që përfitojnë transport, ne do ta depozitojmë ndryshimin ligjor si komision, si nismë deputetësh. Edhe do ta diskutojmë, do të bëjmë nismë, do ta fusim tek lista e institucioneve, nëse është ky problemi. Dakord jemi? Jo, zoti diçka e ka kërkuar. Po, mund të vazhdoni ju pastaj. Unë kam vetëm një minutë. Po. Se edhe dhjetor prapë një kryetari i Komisionit të Ligjeve na tha që ke punë mbaron dhjetor. Problemi për me lëviz nga 45 a 55. E pagave tona që janë ndarë. A do lëvizje kjo në këtë dhjetor apo do të ndryshojë dhjetorin tjetër? Sa është dhe kjo zonja këtu e Ministrisë së Financave? Jo, për ju një, amën 2 dhe atë institucionin tjetër 3, në këtë dhjetor nuk lëviz pa ndryshuar ligjin e pagave ne. Atëherë se pa ta nisë me bëjë diskutim gjatë unë pak, po ata e shkurtova që e morë ti të parë. Shiko Gjergj. Unë u tërhosa. Unë e kam marrë shkresën që më keni sjell dhe nuk besoj ju keni qenë këtu para një muaji. Po. Unë në harkun kohër të një muaji, jo vetëm që se kam haruar këtë problem,
por e kam diskutuar dhe me Ministrin e Financave, por përderisa nuk është tu ministri, janë përfaqësuesit e Ministrisë Financave, kjo gjë do adresohet. Unë falenderoj. Zoti Ndoja? Faleminderit zoti kryetar, nderuar antar të autoritetit të dosjeve, po e shkurtoj nominalisht si që quajnë. Tani unë kam dy pyetje konkrete. Për pagat u tha, diferenca edhe mes jush vetë si antar, kryetarit, nën kryetarit me antarët e tjerë, në pag ekziston apo jeni të njëjtë të diskriminuar të gjithë? Jo, edhe herë. Kryetarja me antarët, nën kryetari. Edhe pra, ekziston dhe vetë mes jush një diferencë page. Okej. E dyta, për sa i përket pagës, po e bëj përsërim, pra edhe kryetari i komisionit dhe tha, ka dy mënyra, ose nëpërmjet këshilltarëve tonë të komisionit, nisim ne nis ligjvënëse ne si deputet, ose dhe ju vetë në bashkëpunim me Ministrinë e Financave, duke pas dhe informacionin e duhur pavarësisht autoritetit, procedura ligjore është e njëjtë, tutë ne do kaloj, dhe ne jemi gjithë dashamirës, pavarësisht përgatësive politike që kjo gjëja të ndodhë, sepse flasim për logjikën, po nisimi nga kupole, gjokret periferike pa vlerë, po ne themi që nëpërmjet bërjes asaj kupoles ne shkurtojmë shpenzimet për energjinë. Edhe kjo gjë tjetër ka logjik. Nuk mundet një person i cili është vartës i juaj, pavarësisht kontributit të tij të shtuar, qoftë ekspert i jashtëm, me aftësi të spikatur në një fushë të shkencës apo teknologjisë, të paguhet më shumë se sa ju vetë autoriteti. Pra, shërbimi që ai ofron nuk është shërbim i jashtëm, konsulent që merret vetëm për herë. Është pjesë e organigramit strukturës, nuk ka logjik. Pra, ca gjëra duhen bëhen me logjik. Dhe nuk duhet të jenë to handicapet procedurale që na bëjnë ne. E dyta, tek kërkesa që keni për buxhetin, keni parashikuar rritje strukturës tuaj organizative? Keni njerëz të tjerë që doni të përfshinin në strukturë, të cilët ndihmojnë punën e autoritetit? Jo, ti bëj pyetje pastaj. E treta, tani kthehem në aspektin përmbajtësor. Realisht ne jemi përpara diskutimit të buxhetit, po kemi edhe një problem tjetër. Problemi tjetër është përmbajtësori joni. Ky autoritet është krijuar nga kuvendi. Sigurisht jo nga emra konkret, unë apo dikush tjetër, por nga kuvendi. Unë jam pjesë e kuvendit sot. Më shqetëson fakti kush është efikasiteti i punës së autoritetit. Pra institucionet e harresës, e tha për terminologji kryetari pak më parë që iku. Problemi është ne kemi detyrim përpara brezave edhe që jetojnë sot, edhe atyre që do vinë mbrapa, tu tregojmë historinë të rëndësi ka. Njerëzit do marrin qendrimin e vet, edhe për Enver Hoxhën, edhe për ata që janë përsekutuar për ditë, se kush të marr. Ama të drejtën për të nxjerrë pa faktet për publikun e kemi detyrim. Dhe këtë e bëni më së miri ju. Pyetja ime është shumë konkrete. Kuvendi i Shqipërisë ka 140 deputet sot me mënyrën si është ndërtuar. I keni bën një verifikim gjithë anëtarëve duke përfshirë unë i pari. E dyta, nga analizimi i dispozitat ligjit tuaj përkatëse, del që ju vini në lëvizje vetëm mbi bazë kërkese. Ju e thoni kështu. Ndërsa unë si jurist, edhe si antar i Komisionit Çështjeve Ligjore, po ju them që ju keni drejt që të zbatoni drejt për drejti kodin procedurave administrative, i cili prevalon hierarkinë e akteve ligjore bazuar në 81 Kushtetutës në raport me ligjin specifik përkatës, edhe për shqiptarët shërben mirë. Ndoshta edhe unë mund të kem pas në një antar të familjes, largo Zot. Edhe jam i detyruar që t'i mbaj pasojat e asaj gjëje. Për gjithë deputetët e parlamentit duhet ta bëni kryesisht. Se nuk keni asnjë lloj problemi ligjor, as eventualisht për ndonjë dispozitë penale, bëni se i bëni energjisë shqiptarë për gjithë. Pra, po ja u them dhe bazën ligjore se si bëhet. Në final mua më intereson përmbajtja. Nga pikpamja përmbajtësore, ju jeni ai autoritet. Unë jam kundër luftës klasave. Falenderoj Zotin që më kapi shumë pak ai sistem, por problemi është që kemi detyrim me bëj të paktën një mea culpa. Pra, po e referoj politikanë të Kosovës, kur diskutu për çështjen e Kosovës, dhe i thamë pse s'ulesh me autoritetet serbe, probleme të tjera, të paktën thatë na kishin kërkuar ndjes, me gojë, se ne nuk riparojmë dot pasojat që kanë sjellë dënime represive, politike, etj. Më radhë. Janë vujti që i kanë kaluar njerëzit. Edhe ato njerëz janë pjesë e historisë të kombi. Edhe ato dëme i kanë bërë shqiptarët kundra shqiptarëve. Nuk ne ka bërë armiku. Kjo nuk përbën shkak për të nxitur rretje me stresave sociale të caktuara, po historia duhet njoftë. Ashtu siç kemi pasoja për trashëgiminë
në aspektin e kodit civil, edhe në aspektin e vlerave tjera, sepse njerëzit nuk janë vlerësuar gjithmonë nga pasuria, janë respektuar nga vlerat. Nuk kanë qenë histori suksesi pjesë njerëzve që janë godit, kanë qenë histori vlerash. Që në këtë kontekst, jo bëj në formën e kërkesës, që ju s'keni asnjë lloj pengese ligjore të bëni verifikim. Le ta quajnë pa vlefshme të tjera dhe të kapen me procedurën thonë kishit apo se kishit, do vot në lëvizje apo s'u vot në lëvizje. Kjo nuk ju justifikon. Keni detyrim përgjigje, po të marrin vende të caktuar që mos hy, ligji për lustracionin është shumë më i thellë në vende të tjera. Duke filluar Gjermaninë të parën, të cilët i referohemi si kombi zhvilluar, edhe dy Gjermanitë u bashkuan bashkë pikërisht se patën forcë populli për të pranuar këtë fakt dhe deshën zhvillimin. Ashtu siç ka ndodhur me Bismarckun kur i bashkoi gjithë bashkë. Kështu që është dhe kulturë kombëtare. Le të shërbejmë si model për njerëzit. Pra mos ta harrojmë të kaluarën, si popull që s'ka memorie, vetveti do i riprodhoj prapë ato probleme që kemi pas. E keni dhe sot, luftë klasash. Sot, ne, deputetët e parlamentit, bëjmë luftë klasash. S'është model i mirë për të ndjek, as nga fëmijët tanë, as nga ata që vinë më mbrapa. Ne jemi kundërshtar ideologjik, kemi qëndrime të ndryshme për ligje, projekt ligje, problemet caktuara, ama kemi dhe qëndrimet përbashkëta që i shërbejnë punës. Kështu që këte e keni kërkesë nga ana ime personale dhe e mbështes ligjërisht. Edhe po ju çon në herën prokurori, do jem publikisht zëri juaj në mbështetje edhe në aspektin profesional, edhe në aspektin politik. Pra fondet i dini me Ministrinë e Financave, uluni, diskutoni. Gjeni modulin nga pikpamja objektive si bëhet, nga pikpamja ligjore pastaj, edhe ju vetë që jeni më të interesuar, mund të na adresoni në formë një propozimi. Gjithë këtu po thuj se ram dakord. E shprehim qëndrimin tonë që jemi në mbështetjen tuaj. Nga ana tjetër përmbajtësore, ne kemi bëj ligj para pak ditësh për barazinë gjinore. Dhe unë nuk e kam fare problemin se nga shkojnë e çfarë bëjnë njëtë në tyre persona, si e ndërtojnë njëtë në tyre. Unë e kam problemin që kemi fut dispozita që ka të bëjnë me nxitjen e promovimin e edukatës në shkollë të këtij lloji orientimi, në emër të mos diskriminimit, po në fakt po diskriminojmë pjesën tjetër të popullsisë. E dyta kemi thonë që ne do t'i krijojmë hapësira atyre në aspektin ekonomik, që nëse janë 10 panele fotovoltaike që duhet jepën me licencë, 3 deri në 5 do t'i marrin këta, të cilët janë persona juridik, po kanë aksioner me vetvete, individ, cilët fare mirë mund thonë ndihem ai apo ajo. Dhe pozon pa drejtësisht në treg një pozitë ekonomike dhe do shërben si modele për njerëzit të cilët nuk e kanë formimin arsimor dhe kulturor dur dhe e gjenë si rrugë për të realizuar interesat e tyre. E treta fare, Shqipërinë po e bëjmë nëpërmjet atij ligji, nëpërmjet tyre fondeve që ne rialokojmë për tincit, që të bëhet një parajsë në thojsa jo fiskale, por një parajsë ligjore për ata që kanë prirje të tilla për të ardhur për ta shfrytzuar këtë vend që i ka dhënë Zoti bukurinë të jashtëzakonshme, burime natyrore, klimë të mirë, ushqim të mirë, njerëz të cilët nuk gjejnë dot forcën për të larguar nga lufta e klasave për të arritur produkt përbashkët. Është jashtë kontekstit tuaj, po me që na gjojnë dhe shqiptarët, ka lidhje edhe me atë që thonë. Pra, fondet absolutisht për fëmijët, ta mësojnë fëmijët, po e gjuhën në urrëties, edhe mënyra se si thuhet diçka, ka shumë vlera, jo gjuhën në urrëties, ta dinë historinë e këtij kombi, çfarë ka ndodhur me këtë kombi, dhe të marrin qendrimin e tyre pastaj kur të rritën. Pra duhet ajo pjesë. Bashkëpunoni me ministrinë, siç e thanë edhe kolegët, bëni dhe ju një relacion propozues, jeni drejt për drejt prekur, me sa di unë nga bërimet jashtë këtij komisioni, më shton që keni nevojë edhe për struktura tjera organizative, ndihmës aty. Bëni gjitha propozimet dhe kthejnë eficiencë institucionit. Po me i kusht, unë nuk jam tolerant fare që ju të fshiheni mas idees që këtu ka i dispozit ligjore që na ndalon. Jo. Bëni me iniciativë, nuk ju ndalon as i dispozit ligjore. Ju jap mundësinë që ta bëni mbas kodit procedurave administrative. Është ligj që miratohet me shumicë cilësuar, është në 81 kushtetutës, prevalon mbi gjithë ligjet e tjera. Filloni këtë deputetët parë, ke unë i pari, se mboni nder. E dyta, shiqur Zotit, s'më doli emri as të patronazhistët, se do më kishin bë me bojë, se mund ta shënojnë një në mënyrë të janshme. Kështu që kjo është akoma një gjë më e madhe. E fillojmë gjithë me radhë se duan të dinë njerëzit. Faleminderit. Po, zonja Sula diçka, pastaj zoti Bylykbashi. Shkurtimisht, falenderojmë për çështjet që ngritet. Për sa i përket pagës, neve jemi investuar, kemi dërguar me shkresë Ministrisë Financave dhe në kuvend, do ta ridërgojmë prap të dyja propozimet tona, qoftë për pagën, qoftë për transportin. Po kështu kemi dërguar një kërkesë për ndryshimin e strukturës, kemi kërkesa për ndryshim strukture ka të bëjë më shumë me ndryshime
të brendshme dhe vetëm me një shtesë, do ta ridërgojmë. Ka ardhur këtu, po do ta ridërgojmë edhe një herë. Për sa i përket verifikimit figurave, mund t'ju them që Kodi i Procedurës Administrative është vënë si referencë brenda ligjit ton vetëm në vitin 2022, për sa i përket të zhdukurve. Neve kemi diskutuar disa herë në organ kolegjial nëse mund të bëjmë kryesisht, dhe organi kolegjial bashkë me sekretariatin, juristët kanë thënë që nuk e bëjmë dot, gjithsesi propozimin tuaj, rekomandimin tuaj do ta shqyrtojmë edhe një herë. Nuk është se s'ka hapësira media, dhe ne kemi pasur kërkesa të medias që na kërkonin për shembull në formë përqindje, sa përqind ka, dhe kemi bërë një herë në rast të tillë. Gjithsesi këtë propozim për përdorimin e kodit administrativ do ta shikojmë. Po nuk mund të marr asnjë angazhim për sa kohë organi është kolegjial dhe flet me vendime, kështu që. Por ju falenderojmë që edhe biles le të vidhet formë ftese për anëtarët e ri të këtij komisioni të vinë të na vizitojnë, dulemi, diskutojmë dhe me pa nga afër format e punës, sepse ka interes, gjithmonë çdo mendim vlen. Për sa i përket impaktit të organizatës, mendojmë që organizata AIDSSH-ja po shpërfaq potencialet e veta që kanë qenë përcaktuar në ligj, sidomos këtë vit dhe vitin tjetër, përmes 2 platformave elektronike, në vend të asaj që neve merrshim një nga një personat ose klasa të ndryshme, tashime për platforma elektronike, qasja në publik do të jetë shumë më e madhe, sepse elektronika i ka këto, edhe media sociale kemi dhe shifra që ne po i përdorim, ka një ashtu. Kjo unë mendoj që janë gjitha mundësit, edhe me buxhetin e rishikuar, shpresojmë që të... Po, faleminderit, zonja Sula, zoti Bylykbashi, nënkryetari i komisionit, diçka për shtuar në fund. Faleminderit, unë e falenderoj kolegun Ndoja për atë çfarë ngriti dhe si ngriti, sepse edhe në shkuarën gjithashtu e kam ngritur dhe nuk mund të jem më pak dakord në këtë histori. Pra jam absolutisht në mbështetje. Rëndësia, ju jeni institucion që nuk ka ardhur nga nevoja burokratike të shtetit. Është një institucion që vjen edhe jo vetëm nga, po themi, prioritete politike e tjerë. Është një institucion që i përgjigjet një vrasje të madhe ndërgjegje që ka dhe duhet ta ketë shoqëria dhe se kupton. I përgjigjet një traume psikologjike të rëndë të shoqërisë, jo individit. Ne dim shumë mirë që një individ me trauma psikologjike të fshehura i shfaq ato në mënyra të tjera. Jo më dhe një shoqëri e cila më pas vepron si e tërë. Dhe ne nuk i kemi kuruar to. Ka një ligj këtu që për fat se me që nuk e morën në shqyrtim asnjëherë ligjislatura tjetër do ja kthejnë mbrapsh deputetëve për genocidin, sepse jam absolutisht dakord, e kam thënë atëherë, jam dakord sot me atë që tha zoti Ndoja. Ne duhet nxjerrim faktet, dhe ju nxjerrni faktet. Informoni njerëzit mbi faktet. Mbi faktet nuk ka diskutim. Mundet ketë mbi thashetheme, mbi disinformime, çoj në keq kuptime, çoj në agravime brenda shoqërisë. Por kur ka fakte për krime kundër njerëzimit bërë atëherë, askush nuk ka diskutim. I majti djathtë me ndërgjegje të shëndosh largohet nga ajo. Dhe një shoqëri që nuk e bën këtë gjë, dhe ju ka probleme më pas. Ju jeni institucioni i cili i shërben kësaj dhe ne jemi të gatshëm t'ju mbështesim maksimalisht. Hajdeni, kërkojeni, po shumë rëndësishme edhe efikasiteti. Pra nuk janë ushtrime tavoline, po shkojnë dhe penetrojnë në distancë më të madhe, rrezatojnë në distancë më të madhe, jo vetëm tek ata që ishin dikur dhe e mbajnë mend. Dhe kanë filluar dhe t'i kujtojnë ndryshe nga ç'ka ndodhur gjërat, se memoria bën vetëm. Po dhe tek të rinjt, ajo që me drejtë siç u tha, Gjermania vazhdon e bën sot, vendet e Europës lindore. Kështu që hajdeni, keni mbështetjen tonë gjithmonë, të paktën t'i krau këtej, po jam i sigurt që deputetët dhe ju e patë që këtu ka mbështetje për institucionin tuaj, kërkojeni ato që duhen, por gjithmonë duke arsyetuar në mënyrë më të mirë të mundshme. Ajo që bëni ka efekt, jo mas 10 vjetësh, po ka mundësi jemi shumë vonë, nuk presim dot me vite. Faleminderit. Po faleminderit zoti Bylykbashi. Bashkohem plotësisht me nënkryetarin. Është ndoshta nga ato të paktot raste ku bashkohemi gjitha palët në këtë komision. Unë kam qenë dhe do të vazhdoj të jem mbështetës i këtij institucioni. Madje sa po të mbaroj me
dëgjesat për buxhetin, ne do të kemi dhe një kalendar të posaçëm si komision. Ne do të bim dhe atje ke autoritetit ju vizitojnë. Do ta shohim nga afër punën që bëni. E kemi patur këtë praktik dikur, por do të bim atje, por nuk do të bim të shohim thjesht dhe vetëm si punoni. Do të bim t'ju mbështesim. Por mbështetja e parë fillon me buxhetin. Se e kam thënë unë, seanca më e rëndësishme e Kuvendit të Shqipërisë dhe puna në komision e kjo është. U miratu buxheti, u shpërndan paratë e buxhetit shtetit, 364 ditë tjera pastaj kemi veç fjalë. Puna që të bëhet dhe tec përpara, duhet buxhet. Dhe për këtë komision nuk dua ta them, jam plotësisht dakord me gjithë kolegët, ky autoritet ka mbështetës majtas edhe djathtas. Është një gjenerat krejtësisht tjetër, mbas viteve 90, sot janë nga 35 vjeç që janë deputet sot këtu, dhe që e mbështesin këtë veprimtari që u boni. Nuk duhet ne të na përndjeke hija e të kaluarës. Po të pakën edukimin shkolla, me çfarë ka ndodhur në Shqipëri, kujtesa, gjetja e të zhdukurve, një proces krejtësisht ndër më të rëndësishmit ndoshta. Ne do bëjmë dhe një dëgjes në vete për këtë gjë. T'jeni të bindur që vitin tjetër, shumë shpejt ju do t'jeni këtu edhe për një dëgjes në vete për të na raportuar dhe për të na informuar ku janë këto vendet që ju dyshoni se ka eshtrat personave të zhdukur dhe të pushkatuar pa gjyq, dhe çfarë duhet të harmonizojmë me njëri tjetrin që të filloj një ore më përpara puna. Ne kemi patur dhe prokurorin e përgjithshëm këtu në dëgjes dhe tha nga ana jon nuk ka asnjë pengesë nga ana e prokurorisë për të filluar me këtë proces. Edhe ato VKM që ka ngelur në rrugë pa diskutim që do ta shtyjmë përpara. Po është nevoja do ta kërkojmë edhe ministrën e Brendshme dhe ministrin e Drejtësisë si dy bashk propozues të asaj VKM-je se ku ka ngelur puna me VKM-n. Jemi të përkushtuar t'ju mbështesim. Por fillon me këtë dëgjesën e sot me zonja Dhëmbi dhe 12.6 milion, nëse do duhet t'i heqim nga këto institucionet që janë në fushën e përgjithësisë komisionit tim, që nuk kanë mundësinë t'i realizojnë për 2026, mlidhi pak atje dhe të bëjmë atë që kërkojnë këta. Dakord? Shumë faleminderit zonja Sula dhe gjithë stafit që ju shoqëron.